Të nderuara deputete, të nderuar deputet, para se të fillojmë me seancën konstitutive, ju njoftoj sipas bisedës që kam bërë me deputetin Veton Berisha, se egjiptianët nesër pas kënditën e tyre nacionale të egjiptianëve të Ballkanit, do të 24 qershor. Në emrin timin dhe në emrin tuajin u shpreh urimet më të përzemërta për këtë ditë të rëndësishme të tyre. Sipas numërimit që ka bërë shërbimi i deputetëve, konstatoj se në sallë jemi 99 deputet, kemi quorum dhe mund të vazhdojmë me seancën konstitutive. Vazhdojmë te pika e tretë, zgjedhja e kryetarit të kuvendit. Me 21 qershor 2025, subjektet politike PDK, LDK, Lista Sërbe dhe AK-Nisma nuk kanë propozuar antar për komisionin zgjedhor për zgjedhjen e kryetarit të kuvendit. Për formimin e komisionit zgjedhor nuk pati quorum për vendimarrje. Andaj, ftoj PDK-n të propozoj një deputet për antar të këtij komisionit. Ftoj LDK-n të propozoj një deputet për antar të këtij komisioni. Ftoj Listën Sërbe të propozoj një deputet për antar të këtij komisioni. Ftoj AK-Nisma të propozoj një deputet për antar të këtij komisioni. Nuk ka propozime, andaj ftoj deputetët që të deklarohen me ngritje dore kush është për themelimin e këtij komisioni, kush është për? Kush është kundër? Kush abstenon? Për kanë votuar 53 deputet, kundër ka qenë 1, abstenim nuk ka. Për sot seanca ndërpritet. Shihemi me 25/6/2025 në ora 11. Pra, ishte edhe një vazhdim i radhës i seancës konstituive, sado e pabesueshme që mund të duket. Pra, kemi tashmë mbi 30 herë që deputetët e opozitës vinë në sallë dhe refuzojnë të kryejnë obligimin e tyre kushtetues, pra që të votojnë, të marrin pjesë në votim. Pra, askush nuk po kërkon nga ata që të votojnë në një mënyrë të caktuar, por të votojnë. Sepse me mos votim ata po e shkelin kushtetutën dhe interpretimin e gjykatës kushtetuese të vitit 2014, i cili thotë që deputetët janë të obliguar të gjejnë zgjidhje për konstituimin e kuvendit. Mund të votojnë në mënyrë të hapur apo të fshehtë dhe mund të votojnë për, kundër ose të abstenojnë, por pjesëmarrja në votim është obligative sipas kushtetutës. Po e shohim që tashmë mos konstituimi i kuvendit, pra ka filluar ose do të filloj të gjenerojë edhe pasoja. Unë sot e shpalosa vetëm njërën nga to, pra është marrëveshja me Bankën Botërore, që pret që prej vitit kaluar, pra prej muajit maj të vitit të kaluar, pret ratifikimin në kuvend. Pra edhe një herë, kjo vetëm sa e dëshmon që nuk bëhet fjalë vetëm për një emër të përveçshëm, siç po pretendon opozita, por bëhet fjalë për një blokadë sistematike të vazhdueshme, qysh edhe gjatë legjislaturës së kaluar, pra kur refuzonin marrëveshjet ndërkombëtare. Nëse tani qenë ka problem konstituimi për shkak të një emri të përveçshëm, cili ka qenë problemi legjislaturën e kaluar, kur kuvendi ishte funksional, por opozita refuzonte të merrte pjesë në votim, apo votonte kundër marrëveshjeve ndërkombëtare. E kemi rastin konkret, pra mbi 90 milion euro me Bankën Botërore, marrëveshje tepër e favorshme që nuk e ka asnjë shtet tjetër në rajon. Dhe Kosova vetëm fal për kushtimit
të qeverisë për të bërë reforma ka përfituar nga ajo marrëveshje, pra bëhet fjalë për 90 milion euro me 0% kamat, që kostoja vjetore me kushtet e tregut do të shkon të 4-5 milion euro në vit. Pra tashmë një vit është bërë që kjo marrëveshje nuk është votuar, që i bie që opozita me mos votimin e kësaj marrëveshje tashmë i ka kushtu 5 milion euro Republikës së Kosovës dhe taksapaguesve. Ka dhe marrëveshje të tjera, pra kur jemi tek çështja energjetike, sepse kemi pa që opozita është bërë mjaft aktive, është edhe një marrëveshje tjetër që pret për investimin në parkun solar në Kek. Pra përderisa një marrëveshje me Bankën Investive Evropiane ishte votuar, pjesa tjetër e marrëveshjes së financimit për projektin 100 MW-sh të parkut solar në Kek ka mbetur pezull i mos votimit nga opozita gjatë legjislaturës së kaluar. Pra nuk po bëhet fjalë për këtë situatë tani, por kjo vetëm për të dëshmuar qasjen bllokuese sistematike të opozitës për gjatë këtyre 4 viteve të qeverisës, pra që kishin mandatit qeverisës, por edhe tash vazhdon në njëjta qasje. Do të thonë në vazhdimsi kemi probleme të cilat shkaktohen për shkak të bllokimeve që bën opozita. Faleminderit, pra ashtu siç e patë edhe ju, në këtë rast partia e parë, Lëvizja Vetëvendosje, insiston në bllokimin e kuvendit, nuk jep edhe sot asnjë shajt vetëm të cilët janë për t'i hapur rrugë zgjidhjes dhe konstituimit pra të kuvendit Kosovës, zgjidhjes së kryetarit dhe të nënkretarëve të kuvendit. Pavarësisht asaj që ne si Partia Demokratike të Kosovës i kemi dhënë mundësinë që ta gjejmë një kompromis dikush tjetër nga grupi i tyre parlamentar për post ministrave që kanë shërbyer në qeverinë e kaluar të zotit Kurti, mirë, po siç duket kjo kërkesë po as në vesh të shortët dhe Lëvizja Vetëvendosje ka vendosur me majtë të bllokuar kuvendin e Kosovës. Të nderuar gazetar, do t'ju adresohem sot edhe për një çështje tjetër. Pra ju e dini që Partia Demokratike e Kosovës e ka kundërshtuar rritjen e çmimit të energjisë elektrike apo daljen e treg të lirë të kompanive, të 1300 kompanive që punësojnë rreth 150.000 punëtor në vendin tonë, qytetar të Republikës së Kosovës. Pra tashmë i kemi konsumuar të gjitha hapat e nevojshëm në lidhje me zyrën e rregullatorit të energjisë elektrike, kanë kaluar të gjitha afatet dhe zyra e rregullatorit të energjisë elektrike ka refuzuar që në këtë rast ta pezulloj vendimin për daljen e treg të lirë të këtyre kompanive që do të ndikojnë në rritjen e çmimit të energjisë elektrike për rreth 270%, dhe ne ju njoftoj që nga nesër do të procedojmë në gjykatën themelore të Prishtinës pra pezullimin e këtij vendimi. Do të kërkojmë masë të përkohshme në mënyrë që ky vendim të pezullohet dhe këto kompani furnizohen me çmimin e njëjtë të energjisë elektrike siç janë furnizuar paramarrës së këtij vendimi. Nuk janë përmbushur kushtet dhe nuk janë përmbushur as obligimet të zyrës së rregullatorit të energjisë elektrike, pra sa i përket daljes në treg të lirë të këtyre 1300 kompanive, ka jashtëzakonisht shumë parregullsi në marrjen e këtij vendimit, andaj ne si Partia Demokratike e Kosovës ju njoftoj që nesër do ta procedojmë në gjykatën themelore të Prishtinës këtë vendim dhe jemi të bindur do ta argumentojmë mjaftueshëm në mënyrë që të kemi një masë të përkohshme sa i përket implementimit të këtij vendimi dhe kompanitë në fjalë të furnizohen me çmime të njëjta të energjisë elektrike. Vjen keq sot edhe në këtë tentativë të radhës, prap konstituimi i kuvendit të Republikës së Kosovës dështoi. Ne sikur ta kishim kuvendin e konstituum, natyrisht se sot me urgjencë do të duhej të flitej për gjendjen në korporatën energjetike të Kosovës dhe për mafinë energjetike në përgjithësi. Po besoj sot të gjithë i keni pa dhe i keni raportuar gjithashtu që ju falenderoj se çfarë po vjellin tymtarët e Kekut, jemi në një gjendje jashtëzakonisht të rëndë. Ka disa kohë që po ngrisim zërin kundër mafisë energjetike. Ju të nderuar gazetar tashmë dini se çfarë po ndodh në komplet sektorin e energjisë. Ka ndodhur dyfishim i faturave të energjisë elektrike, i kemi 1300 biznese të cilat janë komplet në kaos sa i përket furnizimit me energji elektrike, të cilat po refuzojnë të nënshkruajnë kontrata me furnizuesin e fundit, dhe të cilat nuk e din fare se çfarë do të ndodh pas 60 ditëve kur edhe i kalon afati i furnizimit Kekut si furnizuesi mundësisë së fundit. Ajo për të cilën do të flasu në sot është një tender prej 137 milion euro me negociata i shpallur nga Korporata Energjetike e Kosovës me 22 janar të këtij viti.
bëhet fjalë për 137 milion euro për modernizim dhe rehabilitim të Kosovës A3. Merreni me mend, Korporata Energjetike e Kosovës e ka shpallë këtë nder dhe nuk ka studim të fizibilitetit. Arsyeshmëria që këtë nder ta bëjnë me negociata thuhet është sepse është tepër voluminoz dhe operatori ekonomik nuk ka bërë studim të fizibilitetit. Pra ftohen kompanit me konkuru dhe Keku nuk e din se çfarë do të bëjnë ato kompani. Flitet për modernizim dhe rehabilitim të njësisë A3. Edhe sot s'ka ndryshim, ne po shpresojmë që këto ditë do të vjen përgjigje e gjykatës kushtetuese në adresimin që ja kemi bë. Pra në një mënyrë po presim deri në këtë vendim me pasim me vepru më tutje. Është edhe pak ditë bëhen 60 ditë, pra jemi në ditë të fundit përgjigjes. Po shpresojmë që na hap rrugë, pra me shku përpara, sikur se po e shohim gjithë, gjendja është e keqe. Po besoj është pa logjikshme me pas drejt një kandidat 10 herë me kandidu. Pra është drejt me kandidu ose me nominu, por nëse se merr votën, jam bindur që gjykata do të reflektojnë këtë pjesë. Pastaj edhe çështja e procedurës votimit. Pra dikon që është votuar, nuk vlen procedura e votimit tjetër, se është votuar me vot hapur, sikurse e dini kandidati janë fjalë, është votuar, është nxjerrë votim disa herë dhe ka dështuar. A mendoni se ka mundur shku partitë ku dalin në zgjedhje? Ma e keqe është se Kosova po ndeshkohet. Aty është gjendja me energji, për shembull, vetëm me energji po flasim. Edhe plot sfida tjera që i ka veni, gjendja nuk është e mirë, gjendja është shumë e vështirë. Si mund të ditet nga kjo gjendje zyrtare? Tani të ngutemi ndoshta para vendimit të gjykatës, ndoshta është jo në rregull se jemi shumë afër, po shpresojmë këto ditë. Mirë, po duhet të shqyrtojmë çfarë do mundësie që dalim nga kjo gjendje, pra. E kemi thënë edhe më herët, nuk është mirë më ushia sikur s'po ndodh kurrë, pra ne opozita mendoj që duhet me qenë shumë më proaktive, me ballafaque mashtruesin edhe ekipën e tij që nuk lejohet me mbajt vendi pa në këtë mënyrë. Zoti Haradinaj, për një arsenal armë që është ka pranë në veri të vendit, a jemi të rrezikuar siguria e vendit tonë nga këto kërcënime që vijnë nga veriu, nga thjesht nga këto grupe kriminale? Policia e Kosovës, institucionet e sigurisë të Kosovës, rendit dhe të ligjit, po bojnë një punë mrekullueshme, jo vetëm në veri, në gjithë vendin, kundër gjitha rreziqeve. I përgëzojmë edhe për këto të fundit. Jemi të bindur se bashkëpunimi ynë me institucionet e sigurisë, talatëve tonë, në këtë rast veçanërisht të Amerikës, nuk do të lejon asnjëherë vakum, pra nuk do të kemi asnjëherë rrezik nga askush. Kosova është e sigurt, nuk ka arsye askush me u shqetësu ose me u friksu. I lutem. Më dëgjoj, qëndrimet e nismës ju i dini, po besoj që janë të njohura edhe për opinionin e gjerë. Dhe unë jam e bindur që të gjitha subjektet politike, përveç si të them atë përgjegjësinë që e kanë për të kërkuar vot para qytetarëve të Republikës Kosovës, unë jam e bindur dhe duhet ta ndjej secili se përveç asaj që e kërkon votën dhe e merr votën, është tepër e rëndësishme që ta arsyetosh besimin qytetar apo atë votë që e ke marrë. Dhe arsyetimi për votën dhe besimin që e merr sigurisht që përshkallëzohet dhe ju takon subjekteve politike varësisht prej kapacitetit apo numrave të cilët i kanë në kuvend. Dhe për këtë pjesë unë jam e bindur që qytetarët janë të vetëdijshëm dhe e kuptojnë drejt dhe për te i saj unë jam e bindur që edhe ata qytetarë të Republikës Kosovës të cilët nuk e kanë ditë saktë se si qëndron situata me subjektet politike në Kosovë, tani më për këta muaj janë në gjendje ta kuptojnë drejt dhe saktë se cila është situata. Jo në forma histerike që ta arsyetojnë veprimin dhe votën apo besimin qytetar, por duhet që t'jenë në gjendje të ulën, të diskutojnë, të japin ide, të shkëmbejnë ide njëra me tjetrën dhe të vinë deri te një zgjidhje e cila është në interes të qytetarëve të Republikës Kosovës. Dhe ju lutem, nëse ma lejoni për hir të obligimit qytetar të Republikës Kosovës, unë dua t'ju them që subjektet politike në Republikën e Kosovës, duke filluar
nga subjekti politik që ka dalë i pari në këto zgjedhje të 9 shkurtit, e deri të nisma socialdemokrate që jemi ne dhe që e përfaqësojmë qytetarin e Republikës Kosovës me 3 deputet në Parlamentin e Kosovës, kemi përgjegjësi edhe për ngritjen e çmimeve në Republikën e Kosovës, kemi përgjegjësi edhe për rrymen e cila për çdo ditë është në situata më kaotike të mundshme për Republikën e Kosovës.